Meta, dorheqja gjithmonë më ka kalitur, unë nuk i shmangë maloret. Presidenti Ilir Meta ishte iftuari i pari intervistuar mbrëmjen e sejntes në një studio të improvizuar në mjediset e korpusit universitar me rastin e 20 vjetorit të emisionit Opinion. Presidenti Meta është pyetur nga gazetari Blendi Fevziu nëse e mban mend herën e parë kur ishte iftuar në emision, por si pas ti 20 vite dhe nga e gjithë kjo gjë, e vetmja që nuk ka ndryshuar është drejtusi i këtij emisioni, Blendi Fevziu. 29 janari i vitit 2002 është një moment i hidhur për ju. Jeni dorëhequr si kryeministër dhe keni qenë në emisionin tim. Ju ka ardhur keq atëherë që keni dhënë dorëheqje? Absolutisht. Dorëheqjet gjithmonë më kanë kalitur dhe më kanë rikthyer më të fortë. Çfarë do të thotë ju kanë kthyer më të fortë? Keni qenë kryeministër, kryetar kuvendi, tani president. Duket se i keni patur të gjitha postet. Çfarë kërkon më shumë njeriu? Asnjëherë s'kam luftuar për postet dhe asnjëherë nuk e kam kërkuar ato me çdo kusht. Aq më tepër me çdo çmim. Kanë ardhur në mënyrë të natyrshme, por edhe kanë bërë lëvizjet e dhura gjithmonë në interes të perspektivës së vendit. Ju kanë ndihmuar ndryshimet e kohës? Ju kanë bërë ta ndërtoni karrierën më thjesht siç e kanë të rinë sot? Më kujtohet libri që bët ju atëherë me Blushin, Brezi 22. Nuk e siklet me gjithë makina, me gjithë rroja që të shoqërojnë, ke qenë më sportiv më përpara. Jam sportiv dhe sot dhe përpiqem shumë për të evituar gjërat të panevojshme dhe të tepërta. Ju jeni president i Republikës, por e kishit menduar 20 vjet më parë për karrierën që do të kishit? Unë para 1990-s kam patur si ëndër që të bëhesha pedagog në Fakultetin e Ekonomisë. Kaq ishte maksimumi për të ndërruar në fund të viteve 80. Gjithçka është produkti atyre zhvillimeve që nisën në dhjetor dhe që vazhdojnë dhe sot. Në vitin 1990 kishit dëshirën të largoheshit nga Shqipëria fare. Është e vërtetë? Kam një pyetje për ju, kush nuk do të donte të largohej në atë kohë nga Brezi ynë, ashtu si kundër shumë u larguan në kushte të tmerrshme dhe rrezikuan jetën dhe humbën gjithçka. Do ishe një emigrant i suksesshëm, por vendi do të kishte mbetur pa president sot. Në çdo rast Shqipëria do kishte një president dhe unë do të kisha një të ardhme. Ku doja të ikje? Nuk isha i qartë se ku doja të ikja. Kisha të qartë që doja të ikja për të vazhduar studimet jashtë. Pastaj një shoku ynë hyri në ambasadën gjermane dhe këtu ishte dilema ime më e fortë. Do e tike në Gjermani, ndërko ke mbetur në Shqipëri dhe e bërë president i vëndit, a nuk ju duke që jeni shumë i ri për këto poste? Njeri ju është aq i vjetër sa duket dhe aq i ri sa ndihet. Për mua është rëndësishme që çdo kontribut të shërbej vendit dhe të shërbej komunitetit dhe të jetë kontribut pozitiv, pasaj vlerësimi i takon atyre. Kur jeni nervozuar ndonjëherë gjatë 20 viteve që s'më keni duruar fare në emision? Me ju jo, por ndonjë kolegu juaj në studio mund ta ketë epruar. Por që kur një kolegu juaj kritikoi Rënd Skënderbeun, e mora më me qetësi pastaj. Lubonja? Pse? Po thash me vete kur Skënderbeu kritikohet kaq fort, thash pse ne të tjerët nuk duhet të kritikohemi? Çfarë emisione sheh më shumë, ato që kanë femra të bukura, kuzhina apo mod? Nuk është se kam ndonjë kohë të jashtëzakonshme për të parë televizionin dhe për të ndjekur mediat. Kohën e lirë që kam jashtë angazhimeve e shfrytëzoj të lexoj sa më shumë libra. Është një pasion që më ndihmon dhe të relaksohem dhe të shkoj në një botë tjetër. Çfarë sporti bën? Aktualisht jam shumë mirë në ecje në malore. Ku ecën në malore? Rëndësi ka ta kërkosh maloren, puna është mos t'i shmangesh. Më thanë që keni sjell një dhuratë. Po, menduam që me vajzën time Erën t'ju sjellim një dron që të filmoni dhe nga lart. Mund të ndihmoj dhe regjin tuaj. Ju gjithmonë përpiqeni të na kapni befasisht, është një aspekt tjetër, është lartësia e re për regjin tuaj.